Nderuar teleshikues të televizionit Klan, mirëmbrëma. Ju flas edhe një herë nga kjo studio e hapur që është në të vërtetë hyrja qendrore e televizionit Klan në këtë intervistë drejt për drejt me zotin Arben Demeti, kandidat për bashkinë e Tiranës i Partisë Aleanca Demokratike. Intervista është shtyrë rreth 45 minuta nga koha e parashikuar për arsye të evenimenteve sportive të ditës diel. Ndërkohë ju keni ndjekur edhe një herë transmetimin e debatit midis dy kandidatëve kryesor për bashkinë e Tiranës, zotrinjve Besnik Mustafait Partisë Demokratike dhe zoti Edi Rama të Partisë Socialiste. Sidoqoftë jemi tashmë në këtë intervistë drejt për drejt me zotin Demeti, i cili me sa di unë vjen për herë të parë në studion e televizionit Klan. Po, ashtu është për herë të parë. Zoti Demeti, atëherë mirë se keni ardhur, po ju uroj këtë mirëseardhje dhe në emër të teleshikuesve të televizionit Klan, që nga data 14 shtator vazhdojnë të na ndjekin çdo mbrëmje në orën 21 në emisionin lokale 2000. E di që ju jeni tashmë në një mënyrë ose në tjetrën një nga mbylljet e kësaj etape të dytë të këtij emisioni. Nesër në orën 21 do të jetë i pranishëm këtu kryeministri Ilir Meta për t'ju dhënë përgjigje disa nga pyetjeve kryesore mbi zhvillimin e zgjedhjeve dhe mbi problemet që mund të lindin gjatë zhvillimit të tyre përpara dhe pas. Zoti Demeti, megjithatë për të mos harxuar më shumë kohë dhe për të filluar, unë ju thash pak më parë që ju jeni për herë të parë në studion e televizionit Klan dhe nga sa kam vënë megjithëse për rreth 2 vjet sa keni qenë ministri i pushtetit lokal dhe i punëve publike, dy ministri mjaft të rëndësishme, sidomos gjatë krizës Kosovës të tjerë, duket se nuk keni qenë shumë prezent në televizione. Pra keni qenë pak mediatik. Është një defekt i juaj apo është një defekt i mediave? Jo i mediave, është i imi, por mund ta quani defekt, mund mos e quani defekt. Kjo më tepër varet me natyrën time që unë duhet të bëj punën rreth parë, pa e reklamuar shumë. Gjithmonë kam pasur këtë ide për punën time, këtë koncept. Shumë vetëm ma kanë kritikuar, më kanë thënë që puna mirë bëhet, por puna është që duhet reklamuar. Të them të drejtën, unë e kam frenuar vetë stafin tim që kam pasur afër zëvendësën e shtypit për të bërë një reklam duke qenë, siç e thonë të tjerët, një modest i tepruar. Kjo është thjesht. Unë po e konsideroj një gabim zoti Demeti, sepse sot sidomos paraqitja ose prezantimi atyre që bëhen nganjëherë vlen po aq sa ajo që bëhet vetë. Që është vërteta me këto që kam parë në këto vite dhe nuk kam parë pak, se kam qenë 2 vjet në qeveri, edhe me këto që po shoh ju jap të drejtë, shumë e vërtetë. Domethënë unë kam vërtet goxha aktivitet dhe shumë pak pasqyrim, ndërsa shumë të tjerë kanë shumë pak aktivitet, shumë gabime në punë, të cilat shpeshherë i kanë pasqyruar si rezultate pozitive. Megjithatë, le të na shërbej për të ardhmen. Shpresojmë atëherë, aq më tepër që në 2 javë të fundit ose në 10 ditë të fundit keni qenë vazhdimisht i pranishëm në studiot televizive. E kuptoj që shko fushate dhe jeni një nga kandidatët në zë të kësaj fushate. Se duhet kam korrigjuar diçka do. Do dhe nuk është korrigjimi keq, sepse në kohë fushate gjithmonë vëmendja e teleshikuesve është më e madhe se sa në ditët e zakonshme. Ndoshta disa më kanë keq kuptuar, sepse më thonë ke dalë nga natyra jote se nuk je i tillë. Do thonë ke qenë mjaft i pranishëm, bile edhe pak agresiv, pak mendje madh, ndërkohë që kam munduar vetëm të korrigjoj pak pozicionin tim dhe të paraqis realisht vlerat. Megjithatë, se një gjë që do ishte normale ose një pyetje që do ishte normale në këtë rast. Pse keni vendosur të kandidoni për bashkinë e Tiranës, zoti Demeti? Ka një motiv dhe si ka ndodhur kjo? Do mundohem që të jem shkurt në 2-3 arsye. Një arsye kuptohet që Aleancën Demokratike është përgatitur e kandiduar shumë seriozisht në këto zgjedhje lokale dhe unë me kërkesën edhe të partisë kam kandiduar për të përfaqësuar denjësisht Aleancën Demokratike, e cila gjithashtu është një parti dinjitoze dhe më kompleton mua në këtë përfaqësim. Së dyti, është një moment vërtet interesant, i veçantë në këtë legjislaturë të pushtetit vendor, sepse jemi në prag të një revolucioni për pushtetin vendor, për arsye të reformës së decentralizimit dhe rritjes të autonomisë vendore, procesi i cili ka nisur që kur kam qenë unë ministri i pushtetit lokal, dhe mos them që jam iniciatori i kësaj pune dhe vura në bazat që ndosha këtë punë. Dhe duke pasur njëkohësisht parasysh që posti i kryetarit të bashkisë është shumë i rëndësishëm, shumë i vështirë, unë siç e kam dhe natyrën time në momente të caktuara kur e shoh që mund të kontriboj për qytetin tim, për vendin tim, për partinë ku kandidoj, për rastin konkret për qytetin tim, kam kandiduar për të marrë përsipër përgjegjësitë shumë të mëdha që ka posti i kryetarit të bashkisë, duke qenë i bindur që do t'i bëj këtë punë, domethënë këtë punë, këtë detyrë ta kryej me rendiment shumë të lartë, me cilësi shumë të lartë. Ka edhe një arsye tjetër, fakti që unë kur pash kandidatët e 2 partive të PS-s dhe PD-s janë vërtet mjaft larg
të qenit kryetar bashkie nga pikpamja e profesionit në radhë parë që ato përfaqësojnë ndoshta më poshtë mund të diskutojmë në gjë tjetër, kjo është një motiv më shumë për mua që të afroj një kandidaturë mjaft përshtatshme, profesionale, të ndershme, të përkushtuar. Zoti Demeti, t'ju ndërhyj pak këtu për të mos ta shtjelluar më poshtë të pikë. Ju thatë që dy kandidaturat kryesore të Bashkinë e Tiranës, të dy forcave kryesore politike për Bashkinë e Tiranës, në profesionin e tyre nuk mund të shihni si kandidat, si kryetar bashkie. Mos duket si ka këtu një keq kuptim. Me sa di unë, posti i kryetarit bashkisë është një post politik. Nuk është e thënë që kryetari i bashkisë të jetë inxhinier, ekonomist apo diçka e tillë. Mund të jetë një figurë politike. Një figurë politike mund të themi në përgjithësi, po unë nuk mund ta ndaj dot një figurë politike nga një figurë e aftë profesionalisht, e aftë menaxhuar, e aftë drejtuar. Profesion tjetër do thotë ish i pa aftë profesionalisht, nuk duhet jo, posti i kryetarit të bashkisë është një post i cili është lidhur në radhë parë me drejtimin me një aftësi shumë të mirë drejtuese të njerëzve, të komunikimit me teatr, drejtimit, se kemi të bëjmë një staf shumë të madh të njerëzve në Bashkinë e Tiranës. Së dyti, problematika është e tillë që është shumë pranë problemeve inxhinierike, sidomos infrastruktura, planet rregulluese, ndërtimet, edhe elementet e tjerë. Pra, nuk mundet një njeri i cili është marrë të themi me shkrime apo njeri i cili marrë me pikturë, pavarësisht se ju mund të thoni që është dhe post politik, por një post politik kukull është i kotë. Ai ky post kërkon operativitet të theksuar. Të dy kandidatët, unë e kam bërë këtë pyetje edhe gjatë debatit që ata kanë pasur midis tyre, kanë dhënë shpjegime për mua të kënaqshme. Zoti Mustafaj që nga viti 1990 ka një karrierë politike, jo vetëm një karrierë shkrimtare, ndërsa zoti Rama po administron për mendimin tim me sukses Ministrinë e Kulturës prej 2 vjetësh, 2 vjet e gjys. Për mendimin tim me shumë pa sukses po administron. Në ç'kuptim? Në të gjitha kuptimet. Po ndoshta mund ta shtelloj më poshtë. Po mund të pyes më poshtë. Pak më parë ju thatë që dëshira për të mos dalë në media ose mungesa në media ka qenë një lloj vendimi juaj që shumë miq e kanë quajtur modestie tepruar, apo jo? Po. Ndërkohë, kur keni filluar këtë fushat në një konferencë shtypi jeni shprehur, unë jam më i miri për Bashkinë e Tiranës. A mos ka kaluar kjo modestie tepruar në një lloj mburrje tepruar? Po tani, ata që më njohin mirë, natyrisht e kuptojnë mirë që kjo nuk është mburrje tepruar, sepse unë jo sot, po 10 vjet përpara, ku kemi qenë bashkë në dhjetor, kam qenë po aq i aftë sa kam qenë dhe sot dhe kam ditur të flas po kaq, dhe të komunikoj po kaq me ata që ishin atë periudhë ishin burra shtetit. Fakti që për gati 10 vjet kam mbajtur këtë qëndrim që kam mbajtur modest, nuk do të thotë as pak që tani kalojmë, nëse shfaqim vlerat reale, në një moment caktuar kalojmë në mburrje të tepruar. Ajo në fakt ishte konferenca jonë e parë shtypit dhe ne donim të tërhiqnim të vëmendjen. Unë personalisht doja të tërhiqja vëmendjen. Ka qenë një truk për të tërhequr vëmendjen? Jo truk, mund ta them truk, po një gjë për të tërhequr vëmendjen, sepse gjithë mediat, gjithë opinioni ishte përqendruar në 2 kandidatët e PS-s dhe PD-s. Ishte një diçka për të thënë që shiko se këtu ka edhe tjetër kandidat tek i cili duhet përqendruar vëmendja. Dhe pastaj, kjo është vetëm elementi i parë, po ka një sër argumentash, mbi të cilët mund të bëhen ka kritere vlerësuese, kritere krahasuese. Janë rreshtor 5-6 prej tyre që janë më kryesorët dhe me përjashtim të faktit që Partia Aleanca Demokratike akoma sot nuk ka një elektorat të madh siç ka PS-ja dhe PD-ja, paraprakisht në të gjithë rregusit e tjerë, unë jam mjaft i distancuar nga kandidatët e tjerë. Megjithatë, me që më thatë që i keni renditur 5 ose 6 arsye për të cilat ju mendoni që keni avantazhe ndaj kandidatëve të tjerë. Në fakt, nëse mi përsërisni edhe një herë para kamerave të televizionit Klan dhe para teleshikuesve tanë, cilat janë këto avantazhe që ju mendoni se keni ndaj dy kandidatëve të tjerë, kandidatëve kryesorë për flas? Po padyshim do t'i përsëris, megjithëse mua më është dashur ta përsëris shumë herë. Së pari nga pikpamje profesionale jam vërtet shumë lart, jo vetëm që jam inxhinier me stazh shumë të gjatë pune në drejtimin e veprave të mëdha, pedagog, jurist i kompletuar, por ministri i pushtetit lokal, ministri i punëve publike, 2 ministri që kanë qenë shumë të lidhura në 2 anë të caktuara me pushtetin lokal dhe jam mjaft i kompletuar dhe di shumë mirë se ç'nevojë ka pushteti lokal, Bashkia e Tiranës, si duhen bërë dhe di shumë mirë të udhëheq punët aty. Politikisht jam mjaft i kompletuar, kam qenë në 10 orë, në 90-s, jam lider i nivelit të parë të Partisë Demokratike dhe të Partisë Aleanca Demokratike, deputet, kam njohje dhe lidhje me politikanët e të gjitha partive këtu në Shqipëri. Nuk kam kompleks inferioriteti ndaj tyre dhe nuk në zbatimin e detyrës tyre nuk marr urdhra nga njëri apo nga tjetri, s'kam pra kompleks inferioriteti, po vazhdoj punën. Tjetër element i rëndësishëm është që unë
jam person shumë i përshtatshëm për bashkëpunim midis njerëzve të ndryshëm, midis përfaqësuesve të forcave të ndryshme politike. E kam treguar këtë në mënyrë të përsosur kur ishte ministri i pushtetit lokal, që gjeta në një moment që pushteti lokal dhe pushteti qendror kishin thyrje të thellë midis tyre, nëse e mbani mend, ishte marrë një vendim nga shoqatat e pushtetit lokal që të mos takonin fare përfaqësues të qeverisë qendrore. Dhe keni parasysh brenda disa ditësh, mos them javësh, u arrit një bashkëpunim shumë i mirë që realizoi një referendum të pamundur, ishte një vepër arti. Mbas 2 muajsh në shkrua një kontratë ndërmjet pushtetit qendror nga unë dhe zotit Brojka si përfaqësues i shoqatave të pushtetit lokal për decentralizimin, që pastaj vazhdoi reforma dhe është realizuar kjo që themi sot, dhe mas sa muajsh tjerë u menaxhua kriza kosovare me një bashkëpunim të mirë të thotë pushtetit qendror dhe lokal. Pra tregova që kam punuar me njerëz atje ku kam qenë, pavarësisht se kuj partie ishin, për mua rëndësi kishte ndeshmëria e tyre, përkushtimin punë dhe profesionalizmi. Tjetër, jam një njeri korrekt, serioz, ndershëm, kam një familje shumë të mirë, dua familjen time sepse duke dashur familjen time, dua vendin tim, dua atdheun tim, familje patriote, kam vepra në punën time. Kam vepra, jo vetëm gjatë gjithë jetës, po sidomos në këto 2 ministrit që kam qenë, kam arritje që mund t'i përmend këtu, s'ka shumë rëndësi. Në marrëdhënie shumë të mira me të gjithë donatorët e huaj, gjitha projektet e huaj i kam pasur në notën maksimale dhe ka arritje. Jo dini, mund t'ju përmend vetëm 2 elementa shumë thjesht, ose 3. Mund t'ju përmend të themi një arritje të shkëlqyer në rezultatit e projektit të Gramshit Çarmatimit, ku nga një projekt $1.1 milion që ishte, u realizua me shumë sukses, erdhi këtu 2 herë zoti Danapala, erdhi Michael Douglas dhe projekti u qua jashtëzakonisht i suksesshëm. Shqipëria, emri Shqipërisë dhe i Gramshit përmendet në të gjithë analet e OKB-s, në ato manualet e saj, dhe projekti është dyfishuar dhe mendon të 10 fishohet në vlerë. Tjetër, po flasim këtu, në krizën kosovare, vetëm në transaktiva personale më në CR-n, arrita të sigurojë shtetit dhe mbështetje në kesh $13.5 milion, sepse ata u bindën për ndershmërinë, për saktësinë dhe efektivitetin e përdorimit të tyre fondeve. Tjetër, projekti i regjistrimit të popullsisë, i regjistrit kompjuterizuar zgjedhësor, filloi në kohën time dhe përfundoi si projekt në kohën time. Kur unë largova si ministër pushtetit lokal, pastaj vazhduan ata që erdhën më së miri. Pra janë elementa shumë. Dhe sfundi kam personalitetin tim, një person i përkushtuar, i ndershëm, absolutisht i ndershëm, që për mua është një fiksim, një objektiv i rëndësishëm për treguar që ka në Shqipëri njerëz të ndershëm, të përkushtuar që mund ta bëjnë Shqipërinë. Dhe i tillë kam qenë, jam dhe do të jem. Zoti Demeti, ndërkohë që ju keni renditur disa arsye ose disa argumenta sipas cilave mbi të cilat ju mbështesni avantazhet që keni ndaj kundërshtarëve tuaj dhe fushatën tuaj elektorale, në një intervistë që kam pasur në fillim të këtij edicioni emisionesh, zoti Fatos Nano, kryetari i Partisë Socialiste dhe ish kryeministri i Shqipërisë, është shprehur ose duke përmendur emrin tuaj që asgjë nuk mund të ecë mirë në Shqipëri përderisa Arben Demeti akoma nuk e ka kuptuar për çfarë kanë hequr. Thënë një mënyrë ose një tjetër, ai donte të lindë të kuptojë që largimi juaj nga qeveria e zotit Meta është bërë për pafci. Me thënë drejtë, nuk e kam dëgjuar këtë intervistë zotin Nano që ta kuptoj direkt se çka thënë, sepse zoti Nano në fakt është shumë i përgatitur, shumë i thellë në mendime dhe mendimet e tij mezi kuptohen nga pjesa tjetër e elektoratit. Ishte shumë i qartë këtë herë. Por këtë radhë nuk e di kuptoj, domethënë shtrohet problemi që Shqipëri nuk eci mirë punët kur ka njerëz si Arben Demeti që se kanë kuptuar pse është hequr nga ajo. Nëse nuk dua t'i jap në përgjigje, unë e gjykoj, kam përshtypjen që ndoshta zoti Nano duke folur për diçka tjetër, kam përshtypjen që i ka rënë në mend emri im dhe e ka ngatruar me këtë punë, mund të ketë një lapsus me shumëta në këtë rast. Ju realisht, e dini pse ju kanë larguar zoti Demeti? Për këtë mund të flas. Realisht, zyrtarisht është fakti që do bësh një lëvizje në Ministrinë e Drejtësisë, kështu më është thënë, zyrtarisht, nuk është sekret nga kryeministri. Dhe zoti Mami do të shkonte ministri i Drejtësisë për t'i dhënë një impuls të ri qeverisë. Dhe meqense formula politike e koalicionit ishte që Aleanca do të kishte vetëm një ministër për atë moment, se kështu ishte në qeveri, fillimisht kemi pasur 3. Atëherë unë duhet largohesha nga ai vend dhe unë në mënyrë më civile e pranova plotësisht dhe kjo është zyrtarja. Lidhe një variant tjetër që kryeministri ka deklaruar në grupin parlamentar kur ka shpjeguar për ndryshimet që e kemi lëvizur zotin Demeti sepse na duhesh ajo ministri. Se çdo më thon kjo na duhesh ajo ministri është prapë tjetër punë
Në të dy rastet unë nuk kam asnjë problem, sepse jo vetëm unë, po dhe partia kemi mendimin që Partia Aleancën Demokratike kemi mendimin që socialistët kanë majorancën absolute, 2/3 bile, dhe ata kanë të drejtë të qeverisin mundësisht edhe vetëm, dhe ne nuk kemi asnjë problem ndaj tyre. Personalisht pastaj, ndoshta mund të ishte një përgjegjësi më e madhe që unë kisha vetëm 8 muaj, kishim në duar shumë gjëra, shumë projekte, të cilat do donin farkohet të paktën deri në zgjedhjet lokale që të përfundonin plotësisht. Dhe do thoja që interesi dhe qeverisë ishte që unë të qëndroja atje për të quar deri në fund ato. Kjo nuk u vlerësua dhe është kjo që është. Zoti Demeti, në këtë garë keni hyrë për të fituar apo keni hyrë për të marrë sa më shumë vota? Në momentin që jo tani, po kam disa javë që kam hyrë për të fituar. Do thotë unë kam hyrë shumë seriozisht për të dhënë kontributin tim për qytetin tim, për Tiranën, për të bindur elektoratin që të votoj për mua, dhe jam absolutisht i bindur që e bëj këtë punë shumë mirë, e bëj shumë më mirë se tjerët, po shumë mirë, dhe dëshira e madhe për të kontribuar për qytetin tim më ka obliguar që të kandidoj dhe të kandidoj fort për të marrë përsipër të gjitha përgjegjësitë. Zoti Demeti, pothuajse në të gjitha votimet që janë zhvilluar në Shqipëri që nga viti 1992 e deri tani, në 2 palëzgjedhje lokale, asnjëherë kandidatët nuk kanë marrë më shumë se sa 1% ose 0 disa %, më tepër se sa votat që ka marrë partia. Përderisa Aleanca Demokratike është në kufite 3,4%, si mendoni ju që mund të shkonin 50%? Në fakt ne nuk e dim akoma se ku është Aleanca Demokratike sot. Flasi ka qenë në zgjedhjet e fundit. Në zgjedhjet e fundit nuk mund të themi kanë qenë zgjedhje mjaft të polarizuara, edhe gjithmonë polarizimi është i dëmshëm për partitë e qendrës, për partitë me elektorat relativisht të vogël. Mendoj që tani jemi 3 vjet më vonë edhe situata është më ndryshe, patjetër. Unë di që ka rënë më militantizmi dy partive të mëdha, shumë njerëz janë të zhgënjur me të drejtë, me plotësisht të drejtë, qoftë nga PS-ja, qoftë nga PD-ja, që kanë qeverisur jo mirë në pushtet qendrore, pushtet lokal. Shumë prej tyre ndoshta nuk do donin të shkonin, dhe ne i bëjmë thirrje që duhet të shkojnë në votime dhe të votojnë për alternativa të tilla që të mos lejojnë majorancën e një partie të vetme. Kështu nga kjo pikpamje unë them që nuk i dihet se sa janë forcat e partive të tjera, është më e dukshme ajo që duket, nuk është gjithmonë më e rëndësishme ajo që nuk duket. Megjithatë, pyetja ime ishte, a mund bëhet një hop i tillë që një individ të marrë shumë fishin e partisë? Them që edhe partia duhet të ketë rritje në këto, dhe i ka gjitha mundësitë që të ketë rritje. Unë e përfshi dhe rritjen e partisë, po dhe rritja nuk mund të jetë 10 fish, sepse 15 fish. Kontributi që ne keni dhënë edhe në këto vite, në këto 3 vjet të qeverisjes, bashkëqeverisjes, ka qenë vërtet një kontribut shumë i madh i Aleancës Demokratike, i gjithë ministrave të saj, dhe them që kjo duhet të ketë peshën e vet në elektorat. Por nga krau tjetër, them që edhe personalisht jam një person i cili ne pa diskutim, unë që të jem realist, unë pretendoj që të arrijë balotazhin, dhe pastaj në balotazh them që nuk do të ketë në forcë që të më ndalë deri fitores. Gjithsesi, këtë e them duke menduar që edhe natyrisht kjo do të ishte zgjedhja më e mirë, jo thjesht se jam unë, sepse unë di të ndaj, do të bëj, domethënë dallimin edhe kur jam vetë në lojë, edhe për pjesët që më takojnë mua, por mendoj për atë që ndoshta do të ishte e mirë e përgjithshme. Zoti Demeti, ju normalisht dhe duket fare thjesht nga çdo lloj kalkulimi, nga çdo lloj llogaritje që do ju duhen shumë më tepër vota se janë votat e partisë tuaj. Nga mendoni që do t'i merrni këto vota personalisht? Ja, unë përmendën që përveç votave të Aleancës, jo, veç dhe njerëzve që më njohin drejt për drejt në punë, kur them drejt për drejt në punë, unë do marr votat të njerëzve të cilët e kanë kuptuar që unë jam njeri i cili afroj bashkëpunimin dhe qetësinë. Jo, nga cili spektër? Ky është këto janë njerëz të gjithë spektrit, ato që duan qetësinë. Ato që duan që të mos zihen më në sheshin Skënderbej, dy partitë më dha, që njëra do ketë bashkinë dhe tjetra do të jetë në shesh para bashkisë ose anasjelltas, pra të mos Zoti Demeti, çdo parti që bëhet e madhe, ose zgjedh në shesh, ose në zyrë. Pikërisht, kështu ka parti të mëdha më që mos kurse problemi shtrohet këtu që njerëzit të cilët duan nesër, jo Tiranën e partive kuqe blu, po bashkinë e Tiranës, ato do të votojnë për mua. Do të thotë që Tirana në 2 tetor të gdhijet e qetë, pa mitingje dhe antimitingje, pa makina me Nga cili spektër do i merrni? Nga socialistët, nga demokratët? To janë përgjithsisht njerëz të cilët edhe janë edhe nga të dy spektrat, të dy, po edhe njerëz të cilët janë të lëkundur se të pavendosur. Plus
shto këtu dhe njerëz të lëkundër pa vendosur, të cilët ka marrë shumë mesazhe këto periudha, që na ke bërë edhe një herë me kandidimin tënd që të shkojmë edhe një herë në votime, kësaj radhe se kishim ndërmend të mos shkonim. Të shkojmë, do ta aprovojmë edhe të votojmë për ty. Pastaj do të thoja për spektret. Unë do marr edhe nga e djathta dhe nga e majta. Nga PD-ja shpresoj të marr, sepse natyrisht shumë prej tyre më njohin, ju e dini për kontributin shumë të madh që kam dhënë në atë periudhë, e kam dhënë me idealizëm dhe ka qenë kontribut thelbësor për Partinë Demokratike. Kështu që them që shumë njerëz në atë parti do të dinë të veçohen nga partia dhe të votojnë për mua, po edhe nga e majta. Por me që më qëndruat tek Partia Demokratike. Zoti Brojka, kryetari aktual i Bashkisë Tiranës, i cili ka qenë dje i ulur po në atë karrige ku jeni ulur ju, zoti Demeti tani, u shpreh që kandidatura e zotit Demeti nuk është e pastër nisur nga fakti që si partia e tij ka qenë pjesë e koalicionit qeveritar, zoti Demeti ka qenë antar i një kabineti i cili ka bllokuar fondet e bashkisë dhe ka bllokuar një bashkëpunim midis pushtetit qendror dhe pushtetit lokal. Ndoshta si do t'i merrni këto vota të djathta, aq më tepër mos i deklarimi të tillë. Ndoshta do jetë kundërta për asaj që pas ka thënë zoti Brojka për këtë punë, sepse së pari figura e Arben Demetit është shumë e pastër. Domethënë pa krahasueshmërisht e pastër me figura të tjera. Së dyti Aleancën Demokratike me bashkëqeverisin që ka dhënë koalicion, ka dhënë një kontribut shumë të madh për bashkëqeverisin dhe për Shqipërinë, ka qenë balli dhe nderi i koalicionit. Dhe nuk e di, unë them që shumë shqiptarë kanë kuptuar këtë dhe kjo tashmë, dhe nuk ka vend të themi që ne kemi qenë bashkëqeverisi dhe kemi ose ku jo kundërshtuar, po nuk kemi lejuar që të devijohet aty ku kemi qenë ministrit tona në përgjithsisht, të devijohet në kundërshtim me rregullat e demokracisë, me qeverisin e ndeshme, reale etj. Sa përket mua pastaj, personalisht unë do thoja që kam në qeverisi kam një kontribut të kundërt me dhe që ka thënë zoti Brojka. Në pushtetin lokal përkundërzi, unë sapo e thash, ka pasur një bashkëpunim midis tyre. Kam arritur të bëj këtë të thyë dhe bile të thyë, jo të thyë, po të kundërshtoj edhe ndashë nga njëherë vrullin e tepër të kryministrave, Majko dhe Meta, ndaj pushtetit lokal, që ka qenë përgjithsisht Partisë Demokratike, dhe kam luajtur rolin e avokatin qeveritë të tyre. Dhe është e kundërt asaj që thotë zoti Brojka dhe gjithë vëmendëria, nëse e ka thënë, është e kundërt. Kur kam qenë në Ministrinë e Punëve Publike, natyrisht kam bërë këtë gjë, që kam vendosur rregullat forta të përdorimit të fondeve me projekte dhe mund të kem bllokuar disa fonde për të mos lejuar që ato të përdoreshin, të keq përdoreshin. Kjo po. Zoti Demeti, a ju vjen keq kur shihni fushatën e konkurrentëve tuaj që është shumë spektakolare në një mënyrë ose një tjetër, një fushatë madje shumë e pasur dhe e kushtueshme për Shqipërinë. A ju vjen keq që ju vetë po bëni fushatë varfër pak a shumë? Njëherë kjo fushatë kështu si po bëhet është fushatë e prishur. Në çfarë aspekt? Është e prishur, domethënë, jo vetëm e pabarabartë, po fushatë e prishur në kuptimin e saj që ne duam të realizojmë zgjedhje të lira të ndershme dhe pikërisht mënyra e bërjes fushatës, ku dhe mediat kanë kontributin e tyre, është element shumë i rëndësishëm për të kontribuar për këtë gjëra. Tashi, a më vjen keq? Natyrisht ne kemi theksuar që këtu janë fushata milionerësh me fonde krejtësisht të dyshimta, të cilat e kanë burimin që nga kontrabanda e naftës në kohën e blokadës së Miloševićit me firmën Shqiponja dhe vazhdojnë të sot me trafikje dhe kontrabanda që mund të bëhet sot në sfera të caktuara. Ne kemi thënë shumë qartë sloganin që një fushat e korruptuar pjell një pushtet akoma më të korruptuar, që nënkupton që nesër ky pushtet që do të jetë borzhli, do ketë haraçe, do shlyej haraçe dhe aty që kanë shprehur gjatë një debati që fushatët nuk e bëjnë parat, ato janë të fundit por e bëjnë i det. A mendoni që fushata juaj vuan nga i det, nga mungesa e ideve, zoti Demeti? Së pari, zoti Rama ka ca ide që unë absolutisht nuk e kam për zili, po jo vetëm unë dhe shumë vetët nuk e kanë zili. Zoti Rama po bën një fushat vërtet shumë të kushtueshme, edhe po t'ishte për ashtu të mos i përdor ato para, dhe ka përdor jo vetëm para që nuk dihet se nga i vinte, mua më vjen për qeshur kur e dëgjoj, që e kam dëgjuar herë tjera që na mallëngjen me faktin që ai që nga shumë i emocionuar, shumë i mallëngjyrë, që shumë biznesmen e dashkan aq shumë zotin Rama, sa shokun Rama, sa kanë vajtur dhe i kanë dhuruar me milione lekë të reja, plus nga ana tjetër, përveç kësaj, ai ka në dispozicion gjithë stafin e ministrisë për 6 muajsh, për 8 muajsh, gjithë stafin e Ministrisë Kulturës, me të gjitha mjetet përkatëse, me njerëz, me fonde edhe nga buxheti i shtetit, të cilat i përdor dhe për fushat. Kështu që do keni shumë i nervozuar me zotin Rama. Jo, s'jam fare i nervozuar, po megjithatë ai ndërkohë duhet jetë në një stacion tjetër televiziv duke dhënë një intervistë,
telearbëria mos gaboj dhe do të jetë dhe në televizionin Klan dhe unë nuk do harroj ta pyes për burimet e fushatës ti elektorale. Jo, është e thjeshtë fare. Këtu duhet burimet ka një ligj, edhe ligj partish, edhe ligj fushate, të cilët thonë që fondet duhet deklarohen. Le të deklarojë zoti Rama. Cilat janë fondet që ai ka në dispozicion për të fushat? Fondet janë aq të mëdha. Le të deklarojë një herë, ti deklaroj dhe cilat janë burimet dhe mënyra se i ka shpenzuar dhe pastaj të shohim. Sa di un ka një deklarim publik sipas cilit fushata e tij deri tani ka kushtuar rreth 30 milion lekë të vjetra. 30 milion lekë të vjetra. Po vetëm peza kushtoi 60 milion lekë të vjetra. Ishte tjetër peza, po. Po nuk e di se e keni parë posteret e zotit Ramës sa janë. Ka zënë gjithë afishet e apo nëse i ka kështu kontribute dhe ato, nuk e di. Reklama ato spotet e zotit Rama, i keni parë, spotet janë maramëndse. Vetëm televizioni shqiptar ka një minutazh të caktuar për spotet, kurse zoti Rama janë në të gjithë stacionet dhe nuk e di paguhen apo s'paguhen, nëse janë kontribute, është tjetër punë. Kto janë pastaj hym ka ajo që janë dhurata, kontribute të medias ndaj zotit Rama për ato lëshime që i ka bërë, ndoshta mundi përmendim edhe më pas. Kështu i le të deklaroj një herë fondet kush janë. Po unë di vetëm ata 20, 30, 50 të ri vullnetarë që thot ai thonë se shkon nga mbrapa, këtë e kam shumë sigurt, pa marrin secili nga $200. Bëjnë një llogari dhe nxjerrin se ku janë. A jeni i bindur për këtë? Po jam, sepse janë persone që shkojnë mbrapa që kanë deklaruar, se njerëzit dihen, flasin, djem në vajza të reja ato. E di, flasin, i thonë ato. Megjithatë, pavarësisht nga kjo, duke nisur nga fakti që duket tashmë që fushatat elektorale në Shqipëri po bëhen shumë mediatike dhe shumë të shtrenjta. Që nga viti 96 tek këtej po kuptohet kjo. A mendoni që fushatës u i mungon këtë dimension? Po i mungon, po jo për fajin tonë. Unë qoftë do të më thoni, unë po themi kam fushata, jo vetëm imja, po fushata e të gjithë se ne e kemi bërë në grup, e të gjithë kandidatëve janë 11 kandidat për njësitë bashkiake, për kryetar. Deri më sot ju dash mos besoni, në lekë të vjetra, ne deri tani kemi 5 milion lekë në dispozicion, të vjetra. Të gjitha, domethënë janë kontribute të njerëzve tanë të afërt, kaq të tillë. A mendoni zoti Demeti që me këtë mungesë fondesh nuk duhet të kishte hyrë fare në fushat? Jo, absolutisht. Sepse ne, ju e dini shumë mirë, se keni qenë shumë afër pranë nesh, që ne kemi 8 vjet në politikë dhe shpirti që na ka mbajtur, sepse në kohën e Partisë Demokratike, 4-5 vjet, ne merrni vetëm fillimisht 2 milion lekë të vjetra në vit, pastaj 10 milion lekë të vjetra në vit. Edhe tani mund të marrim jo më shumë se 30 milion lekë të vjetra në vit si parti, ndërkohë që partitë të tjera shumë të vogla se ne marrin më shumë, por shpirti që na ka mbajtur dhe Zoti Demeti, ndërkohë që ju që keni mjaft nervoz me zotin Rama, me fushatën e tij deklarimin. Jam nervoz, unë jam realist. Cili është mendimi juaj për konkurrentin tjetër, përfaqësues në Partisë Demokratike, zoti Mustafaj? Zoti Mustafaj, unë fillimisht e thash që profesioni i tij është i tillë që është vërtet shumë larg asaj se çdo një kryetar bashkie. Pastaj nuk është vetëm aq, po është edhe tipi i zotit Mustafaj. Në ç'kuptim? Në kuptim është një. Ju e njihni personalisht? E njoh patjetër dhe domethënë kam misimet patjetër, kam misi, jam takuar edhe këto ditë, jam takuar përpara, je njihemi kuptohet që nga periudha e Partisë Demokratike, kemi qenë deputet së bashku, kemi qenë në një parti. Dhe nuk e kemi ruajtur misin gjatë gjithë edhe deri tani. Por unë gjykoj që tipi i tij është larg tipit të një kryetari bashkie. Ai bindja ime është që ai ka hyrë në fushat me bindje që nuk do të fitojë, sepse do të thoja, nuk e di pastaj si vinë tonet e fushatës dhe nxehen, po. Tipi i tij është i tillë që nuk mund të përshtatet dot pozicionit të kryetarit të bashkisë. Ai natyrisht është i aftë në fushën e shkrimeve, të diplomacisë, ka aktivitetin e tij dhe nuk, për mendimin tim, ai nuk mund ta imagjinoj dot që mund të ulet në karrierën e kryetarit të bashkisë, ku që ditën e parë do ketë 1001 probleme, do të ketë një operativitet, një metodë organizimi të tillë që është larg vëmendjes tij. Plus, pastaj Partia Demokratike ka pasur 8 vjet, mirë apo keq, ka pas 8 vjet bashkinë. Edhe nuk mund të dilet në fushat nga zoti Mustafaj dhe thuhet që sikur partinë ka pasur dikush tjetër ose një forcë asnjëanse. Dhe aq më tepër edhe sikur i përkushtuar tjetër për këtë punë, do t'i duhet mjaft kohë për të arritur të paktën nivelin që ka zoti Brojka sot. Kështu që nga gjitha këto pikpamja them që dhe nga ky këndvështrim ose nga kjo logjikë që keni pasur gjatë gjithë këtij bashkëbisedimi për gati rreth 30 minutash deri tani zoti Demeti, cili mendoni ju se është konkurrenti më serioz, konkurrenti juaj më serioz në këtë garë? Nga 14 konkurrentët. Më serioz në kuptimin që mund ju e mendoni më të. Po, unë do të thoja që do i plotësonte kushtet për një kryetar të mirë bashkie, zoti Dashamir Shehi, po themi, domethënë në nivelet pranueshme. Për të tjerët, unë ndoshta kam fatin nuk i njoh të gjithë, sepse më kanë 14 dhe të gjithë si njoh dot. Po deri këtu ndaloj.
Megjithatë do të shej është përfaqësuesi një force politike e cila e ka të vështirë të jap atij një mbështetje të madhe. Është tjetër punë. Nuk është objekti i bisedës tonë. Përpara se t'ju pyes për disa nga pikat qendrore të programit tuaj dhe për një idenë e një masterplani mbi zhvillimin e qendrës së Tiranës për cilin diskutoi dhe zoti Broj ka dje dhe me sa di unë dhe ju keni qenë angazhuar si ministër, duhet t'ju bëj një pyetje tjetër për ta mbyllur këtë fushatë, këtë bashkëbisedimin ose kontekstin e fushatës. Zoti Dashamir Shej, 2 ditë më parë, po në këtë emision shpreh që me këto ritme që po shkojnë, pra me këto gabime që po bën Partia Demokratike, fëmijët tanë do na shkojnë me kapele të kuqe, duke aluduar për një pjesë të rinj që ndjekin mbrapa Ramën. Ndërkohë është deklaruar deri tani dhe është bërë publike që një pjesë e madhe e rinisë është duke mbështetur fort kandidatin e Partisë Socialiste. Si e shpjegoni ju këtë mbështetje? Ti mbështetjen e rinisë për Ramën? Për Ramën. Thonë edhe unë me të dëgjuar e kam, me thënë drejtën, sepse nuk e, por unë kam një koncept ndryshe për rinin. Kam pyetur në fakt grupe të rish, kam pasur edhe unë biseda me ta. Dhe paka shumë i them, more, po si shpjegohet, se kam dëgjuar dhe unë që Rama dhe me mbështetjen nga rinia. Dhe një pjesë e tyre më kanë thënë, po e mbështesin rinia sepse ai është snob. Se më drejtën më ka habitur një deklarim i tillë. Imagjinoni se çdo të thotë të votohet një kryetar bashkie se është snob. Imagjinoni të votohet kryetari i bashkisë Romës, po them se është snob, apo kryetari i bashkisë, le të themi një kryeqyteti tjetër s'ka rëndësi. Unë për vete, për rinin kam një konsiderat shumë të lartë, e vlerësoj si partnere shumë serioze dhe përpara snobizmit rinia është djem dhe vajzat janë bi të familjeve të tyre, të cilat i duan ata, jo vetëm natyrisht me elementet e kohës, po i duan njerëz në radhë të parë të cilët të kenë dëshira normale, të jetojnë normalisht në një qytet me drita, me rrugë, me ujë, me qetësi, me familjet e tyre, me shkolla, me ambiente kulturore sportive, të punësuar dhe larg krimit, drogës, prostitucionit. Ky është qyteti ideal, zoti Demeti. Jo, nuk është ideal. As zoti Rama, as zoti Mustafaj nuk mund të premtojnë një qytet me drita, rrugë, ujë, larg krimit, po s'ka asnjë mundësi financiare për këtë. Kur qenë realist. Kushta? Është e treta fushat ku premtohen ujë, drita, rrugë, çdo gjë dhe asnjëherë nuk bën. Po, sepse ka disa arsye këtu në Shqipëri, përveç anës financiare, ka disa arsye. Që është kryesore në fakt. Shumë e rëndësishme. Dhe unë jam me atë që ana financiare padyshim është e para, ose është ndër të para. Për qenë realist, po flasim nuk janë idet, nuk janë idet, po janë parat padyshim për qenë realist. Jo ashtu siç tha dhe ju që zoti Rama mendon që janë idet dhe pastaj është financimi. Ai tha për fushatën, po e thotë për tjera gjëra. Unë do thoja që këtu në Tiranë, dhe jo vetëm në Tiranë, por në Shqipëri në këto vite, problemi kryesor ka qenë një acarim i kotë, i parësyshëm, krejtësisht i parësyshëm, i luftës politike dy partive PS dhe PD, të cilat kanë krijuar tensione politike që kanë penguar ecurinë normale edhe atyre proceseve që ishin krejtësisht të mundshme për të ecur. Kjo është shumë e rëndësishme dhe elektorati shqiptar do të kuptojë këtë punë, që mjaft më me acarime të tilla të këtyre dy partive, të PS-s dhe PD-s. Duhet me votën e tyre të votoj dhe të dënoj pikërisht këtë politikë, të orientohet drejt forcave të tjera, e para. E dyta, ju e keni thënë disa herë sot që duhet mos orientohet më rreth dy forcave të mëdha. Po nëse prap voton për dy forcat e mëdha. Shumë mirë për të, sepse unë jam me këtë, që deri tani ne bëm një thyrje shumë të madhe 96% të votës lirë. Elementi kryesor është vota lirë. Njerëzit duhet shkojnë të votojnë të qetë dhe të bindur për të votuar për alternativën që ata mendojnë më të mirën. Kjo është shumë e rëndësishme. Pastaj do të kenë mbi supe qeverinë që kanë zgjedhur vetë. Dhe do ta durojnë atë qeveri, po do kenë një mirëkuptim dhe një korelacion të caktuar me të. Mbas disa vjetësh, domethënë mbas legjislaturës, do shkojnë të votojnë prapë. Një legjislaturë, 2, 3 nuk janë asgjë për jetën e një vendi. E rëndësishme është që pikërisht formohet kjo kulturë demokratike, që të votojnë një herë në legjislaturë për së mbari, ama të votojnë të qetë, të lirë, të ndershëm, jo me dhunim të votës lirë siç ndodhi në 96-ën, që akoma nuk është kthyer besimi. Po as me këto acarime dhe me këto dhunime të fushatës siç bëhet me acarimet politike, me lojën e pandershme të mediave, me fushatën e pandershme të milionave e të tjera, dhe këto e dhunojnë shumë votën e lirë. Megjithatë, çdo gjë do të shkojë siç është parashikuar, se s'kemë ç'i bëjmë kësaj pune, por rëndësishme ka që njerëzit votojnë. Votuan prapë kështu, do ta kenë mbi përgjegjësinë e tyre Aleanca Demokratike. Unë personalisht patjetër që unë i mbështet, si thua, i bindem absolutisht votës elektoratit. Atë vot, po vetëm i paralajmërojmë që kujdes kur të hidhni votën, se mjaft keni parë në këto 10 vite. Mos u gaboni, mos u gënjeni nga zhurmat e fasadave elektorale, nga tymnajat që jepen
me lule, me muzikë, megjithatë me sa duket prapë në mitingjet elektorale pjesën dërmuese kanë partitë e mëdha. Patjetër e kanë, po ti vësh re se unë paktën jam specialist nga televizioni që i shoh, ka një ulje të ndjeshme ndaj asaj që ka qenë më përpara. Sepse situata nuk është e tensionuar. Padyshim ka një ulje të ndjeshme, ka njerëz që lëvizin janë po ata, që lëvizin shumë njerëz janë pasiv, shohin mbrapa, po nëse do vazhdojmë atë mendimin shpar. Përveç do thotë që situata politike e aceruar e ka dëmtuar ecurinë normale të Bashkisë Tiranës. Unë mendoj që edhe njerëzit që kanë qenë atje nuk kanë qenë ato aq të duhur sa duhet. Duhet një përkushtim, një adhurim për qytetin, një përkushtim për punën, seriozitet, punim me plan, me platformë. Cilat janë 3 pikat bazë të programit tuaj elektoral, zoti Demeti? Cilat janë 3 prioritetet? Po më jep 3 prioritetet kryesore, sepse është shumë i gjatë, nuk mund ta Mirë, dakor, nuk do zgjoj. I lëm këto si thua të emergjencës, i lëm këto. Së pari Tirana do një plan studimi urbanistik, rregullues urbanistik dhe zhvillimit afatgjat, i cili që nga 89 mungon në Tiranë dhe Tirana është masakruar edhe kundrejt këtij plani. Është absolutisht e domosdoshme që ky të hartohet, dhe nuk hartohet dot. Brojka tha që ky plan për qendrën e Tiranës paktën që prej 3 vjetësh flen sirtarët e pushtetit qendror. Ne nuk flasim për qendrën, flasim për gjithë Tiranën, se Tirana nuk është masakruar në qendër, është masakruar në gjithë. Flasim për një plan të madh dhe unë e kam kuptuar shumë mirë këtë, se çdo të thotë kjo, disa muaj mbasi isha ministri i punëve publike dhe kam bënë objektiv kryesor timin që të gjejmë fondet dhe të bëjmë një plan siç duhet. Kam biseduar me të gjitha nivelet e profesorëve italianë në Shqipëri, nga ambasada, nga kooperacioni italian, specialist, dhe i kam bindur dhe kam vënë në linjën e ndihmës së kooperacionit italian në vitin 2001-2003. Në këtë moment u ika si ministër dhe nuk di ç'të them, por aman jam në pozicionin e kryetarit të bashkisë do ta përfundoj këtë plan. Dhe ky është një plan që nuk bëhet dot për 6 muaj dhe për një vit, do një afat, këtë mendim kishin dhe italianët, do shumë studime ndihmëse të tjera, ama kur të bëhet, të themi për 2 vjet, për 2 vjet e gjysmë, do jetë një plan afat gjatë mbi bazën e cilit do bëhen gjithë ndërtimet e reja dhe gjithë ato ekzistuese do të riformohen për këto. Kjo është një element. Elementi i dytë është infrastruktura, po të themi. Rrugët, ujësjellset, kanalizimet, tjera, mbi të cilat duhet punuar ka projekte të saktuara, po duhen rreth parë duhen saktuar mirë projektet dhe duhet punuar me projekte për të gjetur investime dhe duhet vënë në punë ndërmarrjet ekzistuese të mirëmbajtjes të ujësjellseve, të rrugëve, të kanalizimeve, gjë që kërkon punë, kërkon organizim, kërkon përkushtim. E dyta. E treta, nëse do doni edhe një element të tretë janë ambientet, jeta kulturore, artistike, sportive në kryeqytet, ambientet përkatëse të tyre. Duhet të them 2 elemente mund të them. Së pari do t'i ngrëm dhe njëherë në Tiranë ato institucione që kanë qenë lapidare të kulturës shqiptare, pasuri kombëtare, siç ishte teatri kombëtar për shembull, që Ministria e Kulturës në shkatroi. Dhe çfarë bëni teatrit kombëtar? Megjithëse është akoma në varësi të Ministrisë së Kulturës, do të gjejmë të gjitha mundësitë, të gjitha rrugët çfarë mund të gjejmë që ta ringrëm dhe njëherë teatrin kombëtar. Në bashkinë e Tiranës mund ngrihen teatr bashkiak, po teatri kombëtar. E kuptova atë teatrin bashkiak se kam dëgjuar nga Shokurama që e ka thënë në atë platformën e tij. Jo, po dhe në parim teatri kombëtar gjithmonë është bashkiak. Por nuk mund të ngrihet një teatr bashkiak ai që shkatroi një teatrin kombëtar që është pasuri kombëtare dhe është për të ardhur keq, domethënë, është për të ardhur keq. Shkatroi. Së pari njëherë mbylli pas një kuptim se na pruri një pseudo specialist francez që rrezikonte nga zjarri. Edhe mbylli një vit e ca. Pastaj nuk e kuptova pse e hapi pas një ashtu dhe nuk e di se sa kohë u bë që nuk shoh një shfaqje në teatrin kombëtar. Nuk shoh një shfaqje të tillë. Po përkundërzi artistët më të mirë shqiptar vënë dhe luajnë në ca skena amatore. Ka gati 10 vjet që po thuaj se kjo gjendje është me teatrin. Jo, absolutisht nuk është kështu kjo gjendje. Jo, në kohën e Partisë Demokratike unë kam vajtur dhe kam parë, kur them Partisë Demokratike kam parasysh deri në vitin 96-97, ka vajtur në teatr vazhdimisht dhe kam parë shfaqje ashtu si ishin. Përkundërzi teatri kombëtar në gjithë botën nuk ke nevojë ti të nxjerrësh fitime nga teatri kombëtar. Përkundërzi është një pasuri kombëtare, e cila duhet ruajtur, duhet vlerësuar shumë e shenjtë. Edhe duhet stimuluar, duhet subvencionuar, sa të organizosh një koncert të dështuar me Demis Rusosin. Më mirë, krijo mundësitë edhe me do humni votat e të rinjve. Jo, pse të humb votat e të rinjve? Koncerti ishte dështuar, ishte qartë fare. Kush mund ta thotë që ishte i dështuar? Ishte fare i dështuar, erdhi Demis Rusos këtu dhe lori me playback disa këngë që ashtu si shkojnë, se s'ka shumë rëndësi. Pra fondet mund gjehen shumë mirë dhe të subvencionohet teatri kombëtar, që ishte një institucion monumental. Këto si të takojnë bashkisë, por si bashki çfarë mund të bëni për jetën kulturore dhe sportive si shtat? Ti ngringët gjitha institucionet, përfshirë dhe këto që takojnë bashkisë, do të gjejmë mundësitë që edhe për këto të punojmë. Pastaj edhe për ato të bashkisë patjetër.
Për jetën sportive, rreth parë janë terrenet sportive, natyrisht janë shumë të cunguara, ne do të gjejmë hapësirat ku të jenë të mundura që të mund të ngrëmë terrenet sportive në mënyrë të veçantë. Sot terrenet jo më të përshtatshme, po si thua, shumica e tyre do të jenë për shkolla. Shkollat me ato kompetencë që do të marrë pushteti vendor në të ardhmen, që do ketë edhe për administrimin e shkollave. Një pjesë, po në gjithë shkollat të ngrëmë terrenet sportive, ti kompletojmë, ti shtrojmë me atë asfaltin ashtu special siç e duan, se me tartan si bëjmë dot. Dhe të kemi mundësi që aty të punohet pastaj të ketë aktivitet vazhdueshëm. Sot me qenë se keni qenë ministri i pushtetit lokal dhe si shtat projekti për regjistrimin e popullsisë dhe kompjuterizimin e këtij shërbimi, ka nisur në kohën tuaj dhe ka mbaruar në kohën tuaj, pavarësisht se u vazhdua nga zoti Fino dhe u finalizua prej tij përfundimisht listat konkrete. Ju jeni ndjeni të komenteve të vazhdueshme mbi mungesat e mëdha në lista të një pjesë të elektoratit dhe pavarësisht pasaj se si interpretojnë këtë mungesa në të majtë, në të djathtë. A është realisht kaq qetësues ky problem? Nga këndvështrimi juaj? Se pari njëherë, regjistri kompjuterizuar i zgjedhësve është një arritje shumë e madhe. Është vërtet arritje shumë e madhe. Këto zgjedhje konkrete një. Është shumë e madhe si arritje, dhe mund natyrisht nuk them që është ideale regjistrimi. Natyrisht ato lista mund të kenë edhe gabimet tyre. Mund të bëjmë krahasim me listat e referendumit. Sot këto të regjistruar deri tani të paktën të shpallur në listat paraprake janë rreth 250.000 zgjedhës më shumë. A ka defekte në këto lista? Mund të ketë, patjetër. Defekte që janë subjektive dhe nganjëherë edhe çfarë mund shkojnë këto defekte? Se di, të themi drejtën, unë nuk kam pas lista në dispozicion që mund t'i shoh. Por unë, sido që t'jenë, unë mendoj që nuk do të luajnë një rol shumë të madh. Këto zgjedhje më tepër janë zgjedhje administrative që janë të kufizuara, nuk lidhen, sidoqë nuk ndikojnë në rezultatin e përgjithshëm proporcional, siç do ishin zgjedhjet e përgjithshme, kur rezultati i përgjithshëm proporcional korrektohet me përqindjen e deputetëve në parlament, dhe kjo luan rol. Shumë mund të luajë rola në disa komuna apo bashki. Në disa bashki ndoshta. Tirana mund të ketë ca probleme se është një qytet shumë i madh dhe 250.000 ishin regjistruar, tash duket kanë shkuar 264.000. Loja, kjo është diferenca. Gjithsesi, në qoftë se shprehur dje një intervistë që numri do jetë rreth 460.000 në Tiranë. I kujt? I votuesve. Ja, s'ka mundësi, o ka bërë një laps zonë mineralore se ka mundësi të ketë qenë laps. Ose s'ka mundësi, nuk. Në zgjedhjet e lokale të kaluara, numri i të regjistruar në Tiranë ka qenë rreth 256.000. Nuk ka rritje Tirana? Po ja, do ketë një rritje do ketë. Pastaj le të themi që dhe atëherë listat s'kanë qenë fort sakta. Keni parasysh se si bëheshin listat atëherë. Domethënë nuk mund të merren shumë për bazë dhe ato. Ju vetë personalisht e keni këtë shqetësim? A mendoni që vota që mund të shkojnë favorin tuaj mund të Nuk besoj, unë besoj që gabimet do të jenë relativisht një trajtësisë të shpërndara në të gjitha forcat politike proporcionalisht. Nuk mund të jap rezervohem të jap përgjigje të sakta për këtë punë të prerë, sepse duhet i kem. Po të isha në atë pozicion të ministrit pushtetit lokal, patjetër që listat do të ishin shumë të sakta dhe të pakontestueshme. Tash se them dot. Zoti Demeti, t'ju bëj një pyetje të fundit, meqense kemi kaluar 45 minutë që unë kisha vendosur si kuotë. Jo, po më bët një pyetje për qendrën e Tiranës dhe unë po e jap drejtën të rikthehen edhe herë. Ju fola për një master plan sipas zotit Brojka, i cili gjendet në sirtarët e pushtetit qendror. Ju keni qenë ministri i punëve publike dhe nga ju varet dhe Instituti Urbanistikës. Pse nuk natyrisht keni qenë antar i KRTSH-s? Unë e dëgjova pjesërisht zotit Brojka dje dhe dëgjova edhe këtë element. Në fakt ku ai përmendi që është bërë një plan urbanistik i qendrës Tiranës nga bashkia dhe tha që pushteti qendror e lanë syrtare ose e vonoi e pezulloi sepse ishte problemi i kishës ortodokse. Po i futjes kishës ortodokse në këtë master plan. Në fakt nuk është e saktë kjo punë. Nuk është e saktë. Nuk është e saktë, se nuk është vetëm kisha ortodokse. Kisha ortodokse është një nga elementet e problemit, por nuk është kjo kryesorja. Në fakt bashkia bëri një studim të tillë, po kjo ka qenë kur unë kam qenë ministri i pushtetit lokal. Po unë kam qenë antar i KRT-s dhe jam në dijenit kësaj pune. Duhet të thënë që plani i studimit i bashkisë nuk ishte i plot dhe elementi kryesor i cili ka pas kontestime ka qenë që bashkia kishte parashikuar që në qendër të Tiranës para Muzeut Historik Kombëtar, tamam në atë sheshin ku ka qenë pjedestali i Enver Hoxhës, të ngrihet aty një qendër biznesi e madhe që do të zinte gjithë atë shesh dhe do të mbulonte gjithë pamjen perëndimore të Tiranës. Gjë që është perëndimi i dillit nga sheshi është vërtet një pamje shumë e bukur. Kjo është kontestuar.
Bashkia e Tiranës gulte këmbë dhe ka pasur fare qartë duket që ka pasur interesa të caktuara. Njerëzit të caktuar kanë qenë atje, kanë pasur interesa të caktuara materiale, domethënë për atë punë. Unë nuk jam të them, nuk duhet luaj rol e specialistit tu, por në të gjithë nivelet e specialistëve, të cilën unë kam pasur rastin ka konsultoj edhe kur kam qenë ministri i punëve publike, për të gjitha ky variant ishte i papranueshëm, që një qendër biznesi e tillë të ngushtonte sheshin. Dhe kjo ka qenë elementi kryesor i kontradiktit. Përveç kësaj, Bashkia e Tiranës nuk ka pasur studime të detajuara brenda qendrës, por ka pasur si thua vetëm hije. Këtu një ndërtesë, këtu një ndërtesë, po pa përcaktime të sakta, gjë që do të lindej më them mundësi më vonë për abuzime të ndryshme. Kryeministri Majko ngarkoi studimin në Institutin Urbanistikës që të bënte edhe ai një studim paralel me të. Dhe studimi urbanistik ishte shumë i plot. Ishte shumë i plot, shumë i saktë, e hiqte qendrën e biznesit që atje, i përcaktonte me saktësi dhe merrte parasysh të gjitha objektet muzeale, kulturore, traditat e asaj qendre të Tiranës, jepte idenë një unaze të mbyllur me nënkalime, pa makina në shesh. Natyrisht i poziciononte edhe një vend për kishën ortodokse që ishte diku përballë me gjykatën e lartë dhe bankën e kursimit, bankën qendrore të kursimeve. Natyrisht Bashkia e Tiranës e kundërshtonte me kokëforcinë e saj pikërisht këtë projekt sepse kishte problemin kryesor të qendrës veve. Unë i kam parë të dy projekte dhe Instituti Urbanistikës kishte nivel shumë të lartë si projekt në krahasim me Bashkinë e Tiranës. Ju la detyra që të bashkëpunonin të dyja palët bashkë. Nuk ka ndodhur. Nga instituti ka vajtur dhe kanë qenë përpjekje të vazhdueshme, por Bashkia e Tiranës në mënyrë kategorike ka refuzuar gjithmonë këtë punë për ideale saj dhe jemi në këtë situatë ku jemi sot. Mund të them që nga fundi unë ndoshta humbur çike të durimin për këtë punë dhe desha që të jap një farë drejtimi kësaj pune, po pastaj ndodhi që unë lëviza. Po kjo është e vërtetë. Tani kjo ngelet që të bëhet një studim i plot. Natyrisht do të bëhet besoj edhe me Bashkinë e Re dhe me kërët e shënë. Zoti Demeti, siç u thash pak në parimi pothuajse kemi kaluar atë kohë normale për këtë intervista, duke pasur parasysh që ose BE-ja dhe një sër fushatash, një sër shoqatash pafund me serialaps në dorë shënojnë minutazhet nga një emision tjetrin, nuk kemi qenë asnjëherë kaq të monitoruar edhe kaq të ndjekur. Kam përshtypjen që Aleanca Demokratike është e para herë që del ke klani, siç ja thatë vet, edhe ke lajmet kemi qenë shumë të kufizuar dhe kjo. Pothuajse të gjithë kandidatët nga njëherë kanë dalë në këtë emision. Jo në emision, jo, flas në përgjithësi në televizionin klan. Në përgjithësi është gjë tjetër, po flasim për monitorimin e këtij emisioni. Në rast se në datën 2 tetor ju nuk do të arrini mazhorancën e nevojshme për të e cila mund t'i çonte në postin e kryetarit të bashkisë të Tiranës. Me cila do të ishin impenjimet tuaja? Cila do të jetë karriera juaj e mëtejshme? Në fakt unë planin e kam që do të jem në balotazh. Po. Kështu që nuk kam bërë plane për më tutje. Nuk duhet të të pyes për 2 tetorin, po për më pas. Do më pyesësh ndoshta për mbas 2 tetor deri në 15 tetor, dhe të shohim mas 15 tetor. Atëherë meqense kryetari i ardhshëm i bashkisë natyrisht do jetë i ftuar direkt në studion e televizionit Kran, unë shpresoj që do rishihemi përsëri së bashku. Megjithatë, po ju uroj edhe një herë sukses në një detyrë që për mua më duket në një ndërmarrje që mua më duket se do jetë shumë e vështirë. Ju falenderit. Atëherë, ju falenderoj edhe një herë në emër të teleshikuesve të televizionit Klan. Për të nderuar teleshikues nga studio të televizionit Klan, keni ndjekur këtë intervistë drejt për drejt me zotin Arben Demeti, kandidat i Partisë Aleanca Demokratike për Bashkinë e Tiranës. Do të rishihemi përsëri nesër në ora 21 në një intervistë drejt për drejt me kryeministrin shqiptar, zotin Ilir Meta. Një intervistë në të cilën kryeministri do të japë përgjigje disa nga pyetjeve më të mprehta politike të ditëve të fundit, disa nga pikpyetjeve më të mëdha që po rrethojnë këto zgjedhje, pra këtë situatë parazgjedhore, ditën e zgjedhjeve dhe situatën pas zgjedhjeve. Rishihemi përsëri nesër në ora 21 në intervistë drejt për drejt me zotin Ilir Meta, kryeministrin e Shqipërisë. Nga unë dhe nga stafi i televizionit Klan, natën e mirë dhe mirupafshim.